Afrimi i zgjedhjeve të 25 prillit është shoqëruar edhe me premtime të shumta, madje jo pak herë të përsëritura. Kryeministri Rama në prezantimin e programit për ujin dhe energjin premtoi furnizim në rubineta 24 orë brenda mandatit të tretë. Në mandatin e tretë, ne do të garantojmë më në fund, 100% ujë të pishëm, 24 orë, në zonat urbane të 61 bashkive të vendit dhe ujë i pishëm. Por në fakt, kjo deklaratë nxjerr zbuluar atë çfarë ka thënë me krenari rreth 4 vite më parë, vetë kryetari i bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj. Planin tonë të investimeve, Tirana të ketë ujë 24 orë. Kjo deklaratë e vitit 2017 mbetet ende ëndër e largët për kryeqytetin, ku depozitat rëndojnë mbi taraca e ku familjarët blejnë edhe nga autobotet. Madje tashmë janë edhe vetë qytetarët që tregojnë se jo vetëm nuk kanë furnizim 24 orë, por ndodh që nuk kanë asnjë orë të vetme. Ku të gjithë depozitat që shkonin maj palateve dhe që rrezikojnë banorët e kateve të fundit, mos jenë më rrezik. Edhe të jetojmë në një qytet ku jo vetëm ka ujë 24 orë, por nuk i mbajmë syt nga tavani se mos na bie gjithë depozita dhe na zë brenda. Madje edhe Velia i kundërshton veten, pasi në vitin 2019 ka dhënë të njëjtin premtim. Përfundimisht problemet e ujit dhe 2019 do të jetë një vit suksesi. Ne deri në ver përfundojmë punimet me impiantin dhe deri në fund vitit përfundojmë të gjithë linjën e transmetimit që sigurohemi që ky vit shënon fundin e krizave që ne kemi pasur me ujin.